Një grup banorë të durë kërkuan ndalimin e punimeve të rrugës së re që lidhë portin e karburanteve në Porto Romano me autostradën Tiran në durës. Protestu tanë se projekti filestar është devijuar dhe po u prek tokat, nërsa akuzuan autoritetet se nuk kanë zhvilluar as një negociat me ta për të ofruar dëmë shpërblim. Për këtë është qëtësim banorët, pak ditë më pari u drejtuan edhe policis, ku kërkuan që firma të ndërpres punimet pasi si pas tyre po vepron në kundërshti me ligjin.